Fjolla? Puna me zgjedh një, po dini? Po, cilën do? Dhe e mban pastaj. Qa ngjyre? E kuqe. E kuqe. Po. E kuqja do të thot? Te? Në dhomë të rrëfimeve. Eja shkojmë. Fjolla. Na jep dy emra, dy arsye. Unë e kisha dash me nominu Labin. Okej. Arsyeja është që nuk po du të e pa qështu tash që të lojën që pe bën të mërzit shumë, po du një Lab tjetër. Okej. Emri i dytë? Emri i dytë Albën, po du me ja pa lojën e saj në të vërtet. Qysh e ka? Në rregull. Faleminderit. Mund të kthehesh.